A mund të ndërtojmë një stadium futbolli brenda 24 orëve? Një qëllim në duke i pamundur bëhet realitet për të pritur në Tiranë Europianin e mini futbollit. Ky është stadiumi më i ri në Shqipëri, ndërtuar për vetëm 24 orë. Ndiqeni videon e plot në YouTube për të parë si u ndërtua në kohë rekord. Miqtë Andale Sport, erdhi koha me bë ekstremin. Do të ndërtoj një stadium nga e para. Qëllimi është ta marrojmë brenda 36 orëve, pasi ekipi Sokall Bene do të luajë këtu dhe mbahet Europiani i mini futbollit. Do arrim dot apo jo? Unë do futem punë bashkë me punëtorët e tjerë. Ta shohim çfarë do ndodhi. Nga data 20 maj do të mbahet për herë të parë në Shqipëri kampionati Europian i mini futbollit. Për këtë do të ndërtuar një stadium i ri. Pa i ka që kështë ramëronë, po? E thonë që kam bërë për futbollin shqiptar. Ja, pra kam ndërtu stadium. Qa dojnë të bëjmë më shumë? Kaq mundësi kam. Erdha unë, pa më rak, erdha unë. Shkojnë i fakt, është ora 2:10 dhe ne po vëm ato që quhen shkallarët e para për ndërtuar tribunën. Ja qa bën punëtor, nuk fle kurraj që punon. Këtu pra, vetëm që t'ulen njerëzit tjerë në hatë. Na falni. E qova për lartë, kush do ullet aty? Ja pra, kemi arritur të ndërtojmë deri diku edhe tribunën mbrapa porte. Ka akoma punë, ka shumë punë për të bërë. Por kjo struktura që unë ngrit, është shumë vonë miq. Unë po them tifoz i parë që e provoj këtë, akoma pa u hapur. Do t'jem këtu edhe kur luhet Europiani patjetër, por do t'jem krenar se them këtë stadiumin e bëra unë me durët e mia. Ka akoma shumë punë për të bërë, prandaj nuk ka kohë për fjalë, ka kohë vetëm për punë. Qave unë është e sigur gjithmonë, shife. Ha, e kape tek pullti? Po ja, se ba... Provokon mua ti, po na? Tek pullu. Ja, pra miq, ku jemi, nuk ka kaluar as 24 orë nga fillimi i punimeve dhe jemi gati 80% mbyllur. Eurosoccer do të mbahet për herë të parë në Tiranë. Ja ku e kemi gati, tribunat, kemi këto ekranet ku shfaqe reklamat dhe ekranet LED për të parë rezultatin. Qa ka ngelu vëm portat dhe të bëjmë një gol vetë se u pa puna. Si portier që jam e sjell edhe portën, po e sjell që të bëhen gola këtë herë, jo që të presi portierja i shumë. është më rëndë nësë duket. Tani ne shqiptarët të kemi ca tradita kur vinë në shtëpinë tonë që të huajt nuk i din. Një nga ato është vendosja e lekut. Zakonisht kur martohen, po me që këtu përna vinë prapë në shtëpi. Po i vetë 2000 lekë poshtë e portat i kenë.
çdo portier që vjen këtu nga Franca, Belgjika, Spanja apo çdo shtet tjetër evropian, ka 2000 lekë poshtë porta. Merrini kur t'jeni këtu. Fike video. Qatë 2000 lekë që me këtë ekonomi që ka vajt, as 500 lekë nuk i falë. Hajde. Po, pa tjetër. Jo vetëm tifozë, po e bën gati edhe punëtorët dhe tifozët jetë në kohë, imagjino që niveli. Ja pra miq t'ja tregoj, ky është stadiumi më i ri në Shqipëri ndërtuar për vetëm 24 orë. Kjo është njëra nga tribunat pa sporte, janë 2 tilla, janë me nga 8 shkallë, të cilat do të mbajnë tifozët, ata që janë më zjarrit, po themi që rrim mbrapa porte, dhe ka një pamje goxhat mirë nga fusha, do të kalojmë pak dhe te tribuna tjetër, tribuna përballë. Kjo është tribuna tjetër, tribuna përballë, e ndërtuar po ashtu brenda 24 orëve. Këtu janë edhe ulësit, po themi që mund të ulesh dhe ta shijosh takimin me një pamje shumë bukur. Mendoj që kjo do të jetë plot dhe atmosfera këtu do të jetë shumë e bukur. Se po bën pak edhe këto punët e fundit vjet. Në datën 20 maj luhen ndeshjet e para dhe në datën 24 maj ndeshja finale. Në Eurosoccer do të luajë edhe kombëtarë shqiptarë që ka një ekip goxhat mirë, prandaj ka një arsye më tepër për ta parë. Ikse ka punë tani. Me që unë mbylla punën time për ndërtimin e stadiumit, tani është koha ta shijoj si tifoz. Eri dhe ju dhe ndiqni për herë të parë në Tiranë kampionatin evropian të mini futbollit. Do më gjeni edhe mua këtu,